Skavica, projekti mëj ma dhe energjitik në vënd, është gjithashtu një nga pazare dhe aktet korruptive më të mdha të Edi Ramës. Partia Demokratike e denoncoj këta aferë të Edi Ramës ditën kura i shkojnë në Turqi dhe bëri bisedimet private, sekrete. Aso qeveria e mëhoj, por më vonë, Arben Ahmetaj e pranoj në ekran aferën e Ramës me krenari, madje duke e paracitur si një bum investimi. Një emër që është. Komplet kompanitë italiane Cili, që një emër, po... një tek. Një, ta vërtetojmë të vim të Ariani e rës tjetër. Një që është larguar, një tek. Të dojmë e italiane që është. Të të, po, të japu një që ka ardhur, të të ardhur një po, që ka ardhur, s'ka vite. S'ka vite. Së zërë në rolë grupë. U arri që dhinë. Sot, janë disa pyetjet që ka opinioni publik që kanë qytetarët. Kur qeveria e mori vendimin më datën 23 dhjetor, të ja japë s'ka turke, pagarë, pa, pa transparentës, përse e mbajtë të shreur dheri në datën 7 janar, kush janë zyrtarët e tjerë qeverisë që kanë vijuar negociatat sekrete të Edi Ramës me kompaninë Turke, përse vendimin e shpalë kompania Turke për para se ta bëj publike vetë qeveria shqiptare. A është firma e përzjedur nga Edi Rama në listën e zezë për shka këta aktiviteteve të sajtë do të dyshimta dhe e shpalur si e tilë dhe nga autoritetet turke madhjet e ato në ndërkomtare. Partia Demokratike do të bëjt transparentës deri në fund për një nga pazaret më të mëdhate dhe i me pasurin e vëndit.